Ditë e madhe për shkencën, kryeministri grek vaksinohet në transmetimin live. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis është vaksinuar për COVID-19 në një transmetim të drejtpërdrejt televiziv. Ai ka marrë vaksinën pak para orës 14:30 në spitalin Atikon. Greqia është ndër vendet e para evropiane që merr vaksinën e Pfizer-BioNTech. Mitsotakis e përshkroi procedurën si plotësisht pa dhimbje pasi përfundoi administrimi i dozës së parë të vaksinës, ndërsa uroi një fillim të mbar për stafin mjekësor. Në një deklaratë pas vaksinimit, ai u shpreh se sot është një ditë e madhe për shkencën dhe për Bashkimin Evropian. Është një ditë e madhe për shkencën dhe për Bashkimin Evropian që menaxhoi dhe dorëzoi vaksinën në të njëjtën ditë në të gjitha vendet evropiane, duke vënë në praktik solidaritetin evropian. Sot të gjithë grekët janë të buzëqeshur nën maska pasi në vendimin ton fillon detyra e vështirë e vaksinimit masiv, tha kryeministri. Ndërsa shtoi si një udhëheqje politike, sot ata japin shembullin se vaksina është e sigurt dhe efektive.